Kujdes nga patatja. Të konsumoni patate apo patatina rrit rrezikun e tensionit të lartë, thot një studim i ri. 4 apo më shumë racione në javë të patateve të pjekura, të zjera apo të skuqura lidhet me rritjen me 11% të rrezikut krahasuar me më pak se një racion në muaj tek femrat. Studimi tregon gjithashtu se burrat dhe gratë që konsumojnë 4 ose më shumë racione në javë të patateve të skuqura janë 17% më shumë të rrezikuar nga tensioni i lartë. Por patatet krokante nuk kanë efekte. Shkencëtarët kanë vënë re se zvendësimi një racioni ditor patate me një racion perimesh pa amidon ul me 7% rrezikun e tensionit të gjakut. Faji për këtë është indeksi i glicemisë së lartë tek patatet, pasi lëshon energji më shpejt e përpasoi rritje sheqerit në gjak më shpejt.